Dita e sotme shënon përfundimin e fushatës zgjedhore. Kandidatja për kryebashkiake e Bindjes Demokratike, Valbona Sakollari, tregon për mikrofonin e Adrianet se në takimet që ka zhvilluar gjatë këtij harku kohor, i ka bërë përshtypje mungesa e nevojave jetike për qytetarët dursak. Që në fillim të fushatës, unë kisha evidentuar problematika të cilat kishin të bënin me jetën time të përditshme. Pra, paksa të mbyllur, një qark të mbyllur. Ky muaj, edhe pse i shkurtër, po ka qenë vërtet shumë intensiv. Takimet me njerëz, prekja në terren e situatës, vërtet më ka dhënë një panoram reale të qytetit, duke kuptuar në thelb kush janë problematikat. Unë kam thënë herë tjetër, fatkeqësisht problematikat tona vazhdojnë të mbeten ato jetiket. Pra, rruga, plerat, gjelbrimi, uji. Dhe kjo është fatkeqësi, sepse i mbartim nga viti në vit dhe do të thotë që nuk ka pasur një zgjidhje afatgjatë. Nëse kjo ka ardhur vetëm për shkak të vështirësisë monetare, apo është bashkuar edhe me keq menaxhimin dhe keq dashjen për të zgjidhur problemet jetike të qytetarëve, unë kam teorinë time dhe realisht shpresoj që nëse dursakët do të më zgjedhin, pas 4 vitesh të flasim ndryshe. Premtimin që u kam bërë njerëzve kur i takoj, sepse normalisht gjatë vizitave mundojmë edhe të bëjmë ndonjë foto të ambientit apo takimet me njerëz, u kam thënë që sfida ime ose premtimi im ndaj atyre është që pas 4 vitesh të krahasojmë këto dy pamje, sot dhe pas 4 vitesh. Kaq mund të premtoj sot duke u thënë se me mbështetjen e tyre do përveshim angët e do punojmë vërtet fort. Në këndvështrimin e zonjës Sakollari, qeverisja qendrore nuk duhet të shpallë luftën e saj vendore, kur kjo e fundit nuk drejtohet nga e njëjta forcë politike. Njëherësh, kandidatja e Bindjes Demokratike nënvizon se kryetari aktual është shembulli që rrezon poshtë teorinë se këto dy pushtete duhet i përkasin të njëjtit ngjyrim politik. Aktualisht kryebashkiaku i Durrësit përkrahet ose i përket të njëjtës forcës që është në qeverinë qendrore. Dhe ky nuk më duket se ka qenë avantazh ose Durrësi ka përfituar, ka pasur benefitet e veta nga kjo. Pra teorikisht është një teori që mbjen poshtë. Nga ana tjetër, pa qenë shumë entuziaste, por duke qenë reale dhe me këmbë në tokë, dua të them që bashkia ka fondet e veta, të cilat i gjeneron nëpërmjet të ardhurave që ajo mbledh, nëpërmjet tarifave dhe taksave të ndryshme, ka me ligj një përqindje që qeveria qendrore është e detyruar t'i kalojë, dhe natyrisht ka dhe mundësinë e madhe që nëpërmjet projekteve me inovacion, me punë, me përkushtim, të marë grante dhe ndima dhe nga institucione kombëtare dhe ndërkombëtare. Mendoj që fondet janë, ka projekte të mëdha dhe të vogla për të bërë, për projekte të vogla nuk është vetëm rëndësishëm fondi, por është rëndësishëm vizioni që ke, larkëpamësia dhe dëshira e mirë për t'i dhënë qytetit. Për të mëdhajat, normalisht duhen fonde dhe për këtë mendoj që janë projektet, dhe pse jo le të shpresojmë që Shqipëria do shkojë drejt një përmirësimi të marrëdhënieve ndërmjet qeverisjes lokale dhe qendrore, sepse nuk duhet të jetë luftë, por duhet të jetë mbështetje dhe duhet të dhënë qytetarit ajo që i takon në fund fare, se nuk po i bëjmë nder qytetarit, duhet i japim atë që i takon. Referendumi është një pikë e fortë në programin e zonjës Sakollari. Thithja e mendimit qytetar është mjaft e rëndësishme për kandidatën për kryebashkiake. Në të njëjtën kohë, ajo nënvizon se duke qenë kundër shkatrimit, nuk do të rishikohet projekti i Velierës nëse ajo do të rezultojë alternativa fituese. Si natyrë, nuk më pëlqen shkatrimi, nuk më pëlqen dhuna, nuk më pëlqen kthimi mbrapsht. Mendoj që Veliera pati momentin e vetë që mund të kishe kaluar nëpërmjet një referendumi. Kur unë jam shprehur me referendum dhe ndoshta është përmendur Veliera, ideja është që projekte të tilla, kaq të mëdha që ndryshojnë strukturën e Durrësit, që ndryshojnë fizionominë e qytetit për 30, 50 apo edhe më tepër vite, duhet patjetër të kalojnë nëpërmjet gjykimit të komunitetit. Unë mendoj që përgjithsisht komunitetit, por veçanërisht ai Durrësaku ka një mençuri, ka një fisnikëri, ka një larkëpamësi atë që bën, mendon dhe thotë që vërtet duhet të rrhequr. Nuk di ti përgjigjem kësaj pyetje, sepse realisht nuk mendoj që projekti Velierës do të bëhej një referendum në këto 4 vite. Mendoj se kemi gjëra të tjera shumë të mëdha dhe shumë të mira për të bërë. Ajo çka do të kalohej nëse jam në kohë, do të ishte shëtitorja. Pra projekti shëtitorës, duke qenë një projekt i qëndrueshëm, pse jo mos të kalojë nëpërmjet referendumit dhe pse jo mos t'i paraqiten qytetarët dursak 3 apo 4 alternativa mes të cilave të zgjedhi. Unë kuptoj që mund të ketë qenë me dëshirën më të mirë për të zgjedhur një projekt,
për shëtitore, por 3-4 janë akoma më mirë. Dhe thithja e opinionit qytetar është akoma më mirë për të nxjerrë çan e duam realisht. Por cilat janë arsyet pse qytetarët Durrësak duhet të japin votbesimin për të drejtuar Bashkinë e Durrësit gjatë 4 vjeçarit të ardhshëm, alternativës që ofrohet nga Bindja Demokratike? Së pari, 30 qershori tashmë është fakt. Pra do thotë që do shkohet, votohet dhe me një korrik do të gjenerohet një rezultat. Durrësakët janë përpara dy zgjedhjeve. Ose të zgjedhin modelin aktual, qeverisjen 12 vjeçare, që përfaqësohet nga kandidatja tjetër si një vazhdimësi e këtij modeli, dhe vazhdimësia unë shoh në dy aspekte thelbësore. E para, sepse kandidatja tjetër vjen nga një eksperiencë në administratën publike dhe biznesi e njeh shumë mirë, si në anën formale, ashtu dhe në anën informale të saj, dhe së dyti, është një kandidaturë e propozuar fuqishëm nga kryebashkia ku aktual, Zoti Dako, dhe lobuar fuqishëm, çka do të thotë është kandidatura e vazhdimësisë. Në të gjithë këtë muaj, kam ndjerë që qytetarët Durrësak kanë nevojë të ndryshojnë, kanë nevojë për një model tjetër, dhe ky model i ofrohet vetëm nëpërmjet sakollarit. Unë i ofroj qytetarëve Durrësak vetveten, menaxhimin evropian, dëshirën dhe dashurinë për qytetin, dhe vënjën e tyre realisht në qendër të problemeve të qytetit, duke i tërhequr, duke u marrë mendimin dhe duke punuar gjithë bashkë me grup specialistësh, me një administratë me etikë të lartë, profesionale dhe veçanërisht të mirë formuar. Për balin e pak ditëve më parë me zonjën Sako, ajo e cilëson si një qasje jo personale, por si një formë për të shprehur shqetësimin qytetarë. Në fakt, në atë forum nuk unisa me idenë që unë do debatoj me kandidatën tjetër, por unisa me idenë dhe e mirë informuar se cilat ishin prioritetet e qytetit. Dhe duke parë këto prioritete, realisht isha e përgatitur për secilin për tyre, jo vetëm se për të nxjerrë në pak kush janë, sa të këqija janë situatat, apo në të gjendje është Durrësi. Unë mendoj që duhet ofruar zgjidhje. Dhe realisht, besoj që në atë debat, në atë forum, unë kam propozuar zgjidhje për secilën nga prioritetet. Këto zgjidhje ishin afat shkurtra, apo afat gjata në varësi të projektit, apo të prioritetit, mund të ishin në nivel makro, apo mikro, prap në varësi të projektit dhe të prioritetit. Prandaj, debati im nuk lidhej me zonjën në veçanti, debati im lidhej me faktin që ato janë prioritete që mbarten për 30 vjetësh në të gjitha programet e paraardhësve të mi. Dhe përderisa vazhdojmë të diskutojmë për të njëjtat gjëra vit pas viti dhe nuk ka zgjidhje, kjo është ajo që mua më shqetësoi dhe çfarë unë mundova të shpreh realisht në debat. Shqetësimi që unë shpreha në forum, mu transmetua edhe nga komentet dhe nga takimet më pas me njerëz, sepse realisht pas kam shprehur atë çka ato kanë dashur. Do të thotë që njerëzit e gjejnë veten tek ajo që Valbona Sakollari thotë, e kuptojnë zgjidhjen që Valbona Sakollari do t'japi dhe e mirëpresin atë. Debati nëse në 30 qershor do të votohet apo do të zgjidhet, zonja Sakollari e sheh në kundërshtrimin e saj. Mos pjesëmarrja në zgjedhje do të ishte një vot pro sistemit aktual, vlerëson ajo. Kjo është një pyetje shumë interesante dhe është lakuar shumë këto ditë. Unë duhet ta nis nga diçka tjetër. Dua të them, në qoftë se mos votimi atë ditë do të prodhonte një rezultat, pra mos marrja pjesë në votime e njerëzve do të gjeneronte rrezushmërinë e zgjedhjeve, e mirë kuptoj dhe do isha gati të mos shkoj asu në votim atë ditë. Por përderisa sistemi zgjedhor i forcuar vit pas viti nga propozimet e të dy palëve ka gjeneruar një handikap të tillë që rezultati del edhe me një kuti votimi, më fani që po shpjegoj kaq thjesht, por kjo është e vërtet, pra edhe një kuti votimi nxjerr me datë 1 një kryebashkiake në Durrës, mendoj që mos votimi është vot për sistemin aktual. Pra ata që vendosin të mos votojnë atë ditë, do të thotë që do votojnë për vazhdimsinë. Dhe kjo duhet të arritë qytetarët. Nuk duhet të bëjmë presion me dhunën, por duhet
t'u japim të kuptoj që të dy forcat politike kam pasur kohën e mjaftueshme për të çuar themun në parlament një ligj që mund ta kufizonte rezultatin e zgjedhjeve me 1% pjesëmarrje. Në këtë moment kuptoj lobimin për mosvotim. Për të faktin nëse është votim apo zgjedhje, gjithmonë që në fillim kemi qenë me idenë që do të donim, bindja do donte që të kishte sa më shumë kandidat, sa më shumë pjesëmarrës dhe që koalicioni i djathtë të ishte më i fuqishëm se kur. Mendoj që vota është e vetmja mënyrë, është e vetmja alternativë për të zgjidhur një situatë në një vend demokratik. Një garë që shoqërohet me dilemë kur bëhet fjalë për mungesën e komisionerëve të bindjes demokratike që duhet të ishin të pranishëm për të monitoruar të gjithë procesin. Duke parë situatën në Shqipëri, duke parë debatin e madh që është ngritur, duke ndjekur përgjimet, frika është e madhe. Pikpyetja është e madhe. Por realisht ne jemi në këtë fushë për t'u përballur me gjithë kostot që ajo sjell. Pyetja son se ku do të jetë Valbona Sakollari në datën 1 korrik, kandidatja e bindjes demokratike i përgjigjet. Valbona Sakollari në datën 1 korrik do të donte të shprehte vullnetin dhe dëshirën e të gjithë atyre njerëzve që besojnë tek Valbona Sakollari, të gjithë atyre njerëzve që i gjejnë veten, që duan të përfaqësohen, që kanë nevojë për ndryshim, për t'i thënë mjaft situatës së sotme. Pra do doja ta shija veten në kryebashkisë Durrës, ku bashkë me qytetarët do bëjmë më të mirën e mundshme. Nëse jo, unë kam thënë që në fillim jeta ime vazhdon, unë kam profesionin tim, me datë 1 korrik, unë vazhdoj normalisht punën aty ku kam qenë, pra atë që kam bërë për 25 vjet, do vazhdoj ta bëj po me atë përkushtim dhe po me atë përgjegjshmëri. Përndoshta me një vizion të ri. Përndoshta dhe me një vizion të ri, duke u munduar padyshim, të kërkoj ose të jem më aktive në jetën e komunitetit, duke hequr dorë ndoshta nga ai indiferentizmi apo mosbesimi në politikbërjen dhe në politikat e qytetit, premtoj që realisht do të jem pjesë aktive e shoqërisë. Valbona Sakollari, kandidatja e bindjes demokratike, që siç tregon për mikrofonin ton, dha më të mirën nga vetja, ka mbërritur në finishin e kësaj sfide, që vetëm një muaj më parë tingëllonte e panjohur për të. Fjala e fundit i takon sovranit.